Automjetet blinduare më të veçanta të botës. Në këtë video do të prezantojmë automjetet e blinduara më unike në botë. Në këtë listë të zgjedhur me kujdes do të gjeni mrekullitë e teknologjisë që janë të pajisura për të mbrojtur ata që udhëtojnë brenda tyre. Audi A8 Security është një nga makinat më të sigurta dhe të blinduara në botë. Ndërtuar me çelik të forcuar dhe xham të blinduar, ky automjet është i pajisur për të përballur me çdo lloj rreziku. Mercedes-Benz S600 Guard është një tjetër mrekulli e teknologjisë. Kjo makinë është e pajisur me një blindim të fortë dhe mekanizma shtesë sigurie që e bëjnë atë ndër më të sigurta. Land Rover Range Rover Sentinel ofron një mbrojtje të jashtëzakonshme. Struktura e saj e blinduar dhe sistemi i avancuar i sigurisë e bëjnë këtë automjet një zgjedhje të preferuar për personalitetet e larta. Aston Martin Rapide është një makinë e blinduar që kombinon elegancën me sigurinë. Karoceria e saj e forcuar dhe xhami i blinduar e bëjnë këtë makinë një zgjedhje të sigurt dhe të stilit. BMW Base Protection V6 ofron një nivel të lartë mbrojtje. Kjo makinë e blinduar është e pajisur me teknologji të avancuar sigurie dhe është ndërtuar për të përballur me rreziqet më të mëdha. Bentley Bentayga Mulliner është një tjetër mrekulli e teknologjisë. Automjeti i blinduar ofron një kombinim të sigurisë dhe luksit, i cili e bën atë një zgjedhje ideale për ata që kërkojnë mbrojtje dhe komoditet. Cadillac One, i njohur edhe si The Beast, është makinë e blinduar e presidentit të SRB. Ky automjet i blinduar ka një strukturë të forcuar dhe një sër mekanizmash mbrojtëse që e bëjnë të paprekshëm. Rolls-Royce Phantom V është një makinë e blinduar që ofron një nivel të lartë mbrojtje. Kjo makinë e blinduar është e pajisur me një strukturë të forcuar dhe mekanizma të avancuar sigurie. Porsche Panamera 4 e-Hybrid është një tjetër makinë e blinduar që e bën udhëtimin të sigurt dhe komod. Kjo makinë e blinduar është e pajisur me strukturë të forcuar dhe mekanizma të avancuar sigurie. Bugatti Veyron, i njohur për shpejtësinë dhe stilet e tij, është edhe një makinë e blinduar. Kjo makinë ofron një kombinim të rrallë të sigurisë dhe performancës, e cila e bën atë jo vetëm një makinë të blinduar, por edhe një ikon të stilit dhe të shpejtësisë. Gjithë këto automjete të blinduara kanë demonstruar se siguria dhe stili mund të shkojnë dorë për dore. Ata ofrojnë një nivel të lartë mbrojtje, duke përdorur teknologji të avancuar për të garantuar sigurinë e udhëtarëve. Është e qartë se këto makinat nuk janë vetëm mjetet e transportit, por janë vepër arti që reflektojnë majën e inovacionit dhe dizajnit. Në këtë botë ku rreziku mund të vijë nga çdo drejtim, këto makinat e blinduara ofrojnë një shtresë shtesë mbrojtje. Ata janë vepër e mrekullueshme e teknologjisë, e cila ka arritur të kombinojë sigurinë dhe elegancën në një mënyrë të pabesueshme. Gjithashtu, është e rëndësishme të theksohet se këto makinat e blinduara nuk janë vetëm për mbrojtje. Ata janë simboli fuqisë, i autoritetit dhe i stilit. Një makinë e blinduar e thot botës se ju jeni një person i rëndësishëm dhe jo dikush që mund të injorohet aq lehtë. Pra, kur flasim për makinat më të blinduara në botë, nuk flasim vetëm për mbrojtje. Flasim për fuqi, për staturë, për stil dhe për një deklaratë për botën. Automjetet e blinduara janë më shumë se thjesht makinat, ato janë një deklaratë e fuqishme për atë që jemi dhe për atë që mund të bëjmë. Përveç kësaj, makinat e blinduara janë gjithashtu një reflektim i arritjeve tona teknologjike. Ata tregojnë se sa larg kemi ardhur në zhvillimin e teknologjisë dhe se sa më shumë mund të arrijmë. Në fund të fundit, këto makinat e blinduara janë një simbol i asaj që njerëzimi ka arritur. Ata janë një dëshmi e asaj që mund të bëjmë kur përpiqemi të ndërtojmë diçka që është jo vetëm e bukur, por edhe e sigurt dhe e funksional. Dhe kjo është ajo që bën makinat e blinduara kaq të veçanta. Ata janë jo vetëm një mjet transporti, por janë një simbol i asaj që jemi dhe i asaj që mund të bëjmë. Në këtë video, kemi parë disa nga makinat më të blinduara në botë. Por kjo është vetëm fillimi. Teknologjia vazhdon të zhvillohet dhe makinat e blinduara po bëhen gjithnjë e më të avancuara. Kush e di se çfarë ka në horizont për makinat e blinduara? Ndërsa teknologjia vazhdon të avancoj, mund të presim makinat e blinduara të bëhen edhe më të sigurta, më efikase dhe më të bukura. Por për momentin, le të shijojmë mrekullitë e teknologjisë që kemi para nesh.
le të shijojmë makinat e blinduara që kanë ndryshuar mënyrën se si shohim transportin dhe sigurinë. Këto makinat e blinduara janë jo vetëm mjetet e transportit, por janë simbole të asaj që mund të arrim. Ata janë një dëshmi se kur përpiqemi të ndërtojmë diçka që është e bukur dhe e sigurt, mund të arrim mrekullitë. Pra, kjo është lista jonë e makinave më të blinduara në botë. Ne shpresojmë se keni gëzuar këtë udhëtim nëpër mrekullitë e teknologjisë dhe se jeni të inspiruar nga ajo që mund të arrim. Dhe kush e di? Ndoshta një ditë ju do të jeni aty duke drejtuar një nga këto makinat e blinduara, duke treguar botës se ju jeni një person i rëndësishëm, i sigurt dhe i stilit. Por deri atëherë, le të vazhdojmë të shijojmë mrekullitë e teknologjisë dhe le të shohim se çfarë na sjell e ardhmja. Sepse në fund të fundit, kjo është ajo që bën makinat e blinduara kaq të veçanta, mundësia për të parë se çfarë mund të bëhet. Ju faleminderit që ndiqet këtë video. Shpresojmë se keni mësuar diçka të re dhe se jeni të emocionuar për të parë se çfarë ka në horizont për makinat e blinduara. Deri në herën tjetër, mbetemi me besimin se teknologjia ka aftësinë për të ndryshuar botën për mirë.